Në zemër të Italisë, në njën e kullës që ka bërë historinë, jeton një komunitet edhe pse i heshtur, flet me shpirt, komuniteti musliman në qytetin e Pizës. Ata nuk kërkojnë privilegje, nuk kërkojnë as luks, vetëm një hapësirë të pastër, një vend të qetë për të përkullur kokën para Zotit. Me ftesë të këtij komuniteti, ekipi i televizionit ton udhëtoi drejt qytetit të Pizës, për të parë nga afër një realitet që shumë kush se njeh ose nuk ka dashur ta njeh. Toka është blerë, leja ndërtimit është dhënë, projekti është gati, por zemrat ende presin që dikush të kontribuojë. Ky reportazh nuk është vetëm për ata që falen, por për çdo njeri që kupton që besimi, paqja dhe solidariteti nuk kanë kom, nuk kanë ngjyrë, nuk kanë gardë. E nëse sot je skeptik, nëse mban në vete një dyshim, një rezervë, një ndjenjë të ftoftë për këtë komunitet, atëherë ky reportazh është pikërisht për ty. Për të treguar se ndonjëherë ndërtimi i një xhamie është më të vërtetë ndërtimi i një ure mes njerëzve. Një urë që s'lëndon askënd, por i hap krahat të gjithëve. Shikoni, dëgjoni, ndjeni, sepse ndoshta në këtë histori do ta gjeni edhe veten tuaj. Qëndroni me ne. Jam në qytetin e Pizas, ky vend shumë i njohur botërisht. Një për xhamia më madhështore që ka pasur domethënë Evropa. Hayya ala salah. Ma in arabo o në albanese? Qysh do vëllai, jam shqip ti nuk din, po ndash italisht, ndash arabisht s'ka lidhje. Domethënë veç Allora, fratello, ma se vorremmo shqiptar de albanese, a mësu me bo shqiponjen? Questo? C'è, shoj kështu hëtë? No. Aso volevo, Dentro la città, vicino alla città, che tutti possono venire con macchina, a piedi, in bicicletta, in tutte le maniere. Abbiamo trovato questo posto qui. Këtu mashallah njerëz sa dush. Domethënë ata marrëmendja që në xhamin e bukur ka njerëz ku më bortë atje. Mesazhi bie na ndihmoni ta shkruajmë historinë. Sot jam në Itali, më pakasisht jam në qytetin e Pizas. Domethënë ky vend shumë i njohur botërisht për shkak se ka edhe atë kullën që është historike, domethënë e dradh. Këtë Italinë domethënë janë 5 xhami. Do të ndërtohet një prej xhamive më madhështore që ka pasur domethënë Evropa. Projekt gjigant, kanë arrit me marrë leje nga kryebashkioku. Ky komunitet është i përzim me shqiptar, me pakistanez, me palestinez, me arab. Ku edhe imami domethënë këta që kanë zgjedh është nga Jordania, Mohamed Khalik, që do ta prezantoj tash me ju. Ma in arabo o në albanese? Qysh do vëllai, jam shqip ti nuk din, po ndash italisht, ndash arabisht s'ka lidhje. Domethënë veç palando aty që thonë. Ku shkon ai arkitekti domethënë se e ka dhënë këtë ide të xhamisë. Masi shqip thonë nuk din çush dush për gjë. È entrato un gruppo di ingegneri, architetti italiani che hanno dovuto modificare in base alla richiesta del comune e del Ministero dei Beni Culturali, perché anche il Ministero vuole dare la sua idea, il suo parere. Questa è la pianta della moschea, هذا المسجد. Qui si vede la mano, diciamo, decorativa, la mano marocchina. Komuniteti islam në Pizë është i përbërë nga individ nga e gjithë bota, punëtor, student, profesionist e turist që kërkojnë një vend të qetë për të falur, për të mbledhur dhe për të ndarë vlera shpirtërore. Kjo xhami nuk është vetëm një strukturë fetare, ai është një mundësi për zhvillimin lokal, sepse me ndërtimin e saj Piza do të bëhet mikpritëse për vizitorët musliman që përbëjnë mbi 180 milion turistë në vetë në nivel botëror. E në këtë mënyrë, xhamia do të ndihmojë jo vetëm komunitetin islam, por edhe ekonominë lokale të këtij qyteti të Pizas. Kjo nuk është xhamia një kombi, por një komuniteti botëror. Qui a questo posto noi facciamo inshallah il parcheggio per le macchine, come chiesto anche dal regolamento del comune, cioè perché qui è una moschea pubblica e deve avere il suo parcheggio, tutto il suo. Senti, io sono Gianluca Sicchi, un professionista italiano nel settore edile e gestisco la direzione tecnica della Tuscania Costruzioni. Allora, praticamente la moschea ha acquisito tutti i permessi burocratici del caso, quindi l'inizio dei lavori è imminente e è possibile farlo. L'unica cosa che manca appunto è il denaro, quindi sono i fondi per la costruzione. Quindi tutta la comunità musulmana
deve riunirsi, donare affinché ci possa dare la possibilità di costruire quest'opera. La bellezza appunto dell'opera che verrà realizzata secondo me richiamerà una grande affluenza di persone intese come turismo, perché Pisa comunque vada è una località abbastanza rinomata e che attrae abbastanza turismo. Allora, fratello, ma se vorremmo shqiptar dhe albaneze, a e mësu me bërë Shqiponjen? Questo? Që? Shoj kështu këtë? No. Aso u lidhëm, s'pak. L'idea era di trovare un posto grande per la comunità. Poi siamo trovati con questo terreno, perché tutti gli spazi che potevano essere idonei per la comunità musulmana sono tutti lontani dalla città e noi abbiamo voluto un posto dentro la città, vicino alla città, che tutti possono venire con macchina, a piedi, in bicicletta, in tutte le maniere. Abbiamo trovato questo posto qui. Questa terra l'abbiamo comprata nel 2013, la prima parte. La seconda parte l'abbiamo comprata, quella del parcheggio, nel 2014. Perciò noi abbiamo creduto, cioè tempo passato per fare i permessi, per tutto questo ci ha servito anche durante il Covid, abbiamo fatto Gjuma qui. Allora, fratello, ultima requesta. Sot këtu në Piza, më thonë, inshallah këtë me hajshkën, po me thirë zonin, mase ti e imami, ta kanë. Inshallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Ora ti presentiamo l'altra parte della città, inshallah. Këtu mashallah njerëz sa dush, do të thonë ata Armenia që në xhamin e bukur, ka njerëz ku më bortë atje. La torre è molto vicina alla moschea, siamo meno di 2 chilometri di distanza, a piedi meno di 10 minuti a passeggiata. Se uno va anche a fare la gita sul muretto, parte da qui e arriva vicino alla nostra moschea, inshallah. Lì la moschea sarà un posto per venire anche turisti, non solo musulmani, ma anche non musulmani. Chi viene qui verrà a vedere la chiesa e verrà a vedere, inshallah, la moschea. Questo è molto importante per noi. Qui è la torre e qui la moschea, il masjid. هذا برج وهذا المسجد. Unë jam Albert Delishi, unë jam sekretari i Këshillit. Bashkësia nuk është vetëm e jona prej shqiptarëve, është multietnike, një xhami me vlera të mëdha botërore, historike. Ne ju lutemi që të kontriboni dhe të na ndihmoni në këtë projekt, sepse 1 euro nga ju është një tull për ne. Pra, pa diskutime në ecurinë tonë të projektit, konsideratat dhe e mira dhe falenderimet i takojnë gjithashtu shtetit italian në tërësi, në veçanti edhe komunës, edhe drejtuesve të komunës tonë, edhe patjetër dhe shoqërisë italiane në çdo aspekt që na kanë mbështetur. Tani kemi ngellur vetëm në aspektin e fondeve. Mesazhi më i mirë për gjithë muslimanët, besoj pajtohesh edhe ti, i bie na ndihmoni ta shkruajmë historinë. Ta përjetoni edhe ju një ndjenjë të bukur që diku në Piza unë kam dhënë 1 euro e kam investuar qof një tull. Nuk kërkoj miliona nga një, por euro nga miliona. Mos e le këtë vend të zbrazët për brezat që vinë. Ne e pa me sytë tonë, dëgjuam me veshët tonë, tani është koha të veprojmë të gjithë. Ta ndihmojnë këtë komunitet islam në Piza. Ne kemi tokën, kemi lejen, por nuk kemi mjetet. Andaj ju lus, kontriboni, na ndihmoni ta kemi xhamin tonë.